Zonja dhe zotrin ju përshëndes në këtë edicion informativ do të ndiqni. Afro 8 orë lundrim me tragedin Prince në pronësi të një kompanie shqiptare. Kryeministri i Italisë, Giorgia Meloni, ka mbërritur sot pasdite në Vlorë. E shoqëruar nga familia e saj dhe një grup bashkëpunëtorësh, Meloni u prit nga Kryeministri Edi Rama në port, ndërsa pritet një takim në rezidencat qeveritare. Roland Bejko akuzoi Berishën si shkatrimtarin e Partisë Demokratike prej pazareve të tij. Ftuar në Report Televizion ai tha se kuvendi i dyshtatorit do të sjellë për Partinë Demokratike ndryshime statutore që do të shënojnë një linjë të re politike për Selin Blu. Bejko kërkoi nga Basha reflektim dhe distancim nga krimi dhe korrupsioni. Sot në Imar protestohet për lirimin e Fredi Belerit, tubimi thirur nga organizata Omonia. Në mbështetjet Belerit edhe kryebashkiaku i Athinës dhe ai Selanikut Kostas Bakojanis, i Selanikut Konstantino Zerba. Beleri ndodhet në burg për akuzën e shitblerjes së votës në fushatën e Zero taks pronësie për pronarët pensionistë, kryefamiliarët që marrin pension invaliditeti apo pension social, apo kur familia e tyre përbëhet vetëm nga pensionistë apo me persona në ngarkim të tyre të paaftë për punë. Kompozitori i ri Jetmir Zaganjori, kryuesi mbi 30 vepra muzikore dhe fituesi një sër kompeticionesh në vend e jashtë, rrëfen jetën e tij nga fillimet kur luajti në piano e Prenk Jakovës, jeta mes muzikës dhe punës si kamarier dhe pritjen e një mundësie punësimi nga institucionet. Broja është një nga alternativat për të zvendësuar Giroud te Milani. Djalli po studion mundësin për ta transferuar nga Chelsea, ndërkohë që shqiptari ka lënë pas dëmtimin e rëndë. Bologna interesohet të blejë Christian Aslani.